Sultan Ruzi ka qenë dhe të mbetet një datë unikale në kalendarin e miliona njerëzve të tarikateve, si dhe sufive në mbar botën islame. Personifikimi i ditës tre, plot diell dhe dashuri hyjnore, ka bashkëkuptuar me këtë datë, duke kaluar nga shekulli në shekull. Ide në lumë të një jete që rilin për dashurisë së Krijuesit, duke pasur në substancë të jetëve tona shpirtërore, pikërisht të dashuri, ne u largohemi çdo ditë gjërave vdektare, ne u afrohemi mirësive dhe begative, duke dashur respektuar një tjetrin, duke ngritur mbi themelat shëndoshë familjen, duke bashkuar fatet tona njerëzore me fatet e kombit. Si ndjekës besnik të tarikatet islamit, njerëz i Zot, ne festojmë datinë e mamës dhe liut, pagja gjombi të, jeta dhe vepra e cilit, mbetë shembull dhe frym e latë shiterie në gjirin e kret familjes muslimane. Cilësi dhe mënyra të skalitura në personalitetin e tij mbetet edhe sot pika referimi jo thjesht në qasjet tona për dete dhe qiet e mistikës fetare, por edhe në rrafshin e zhvillime aktuale njerëzore.